Atëherë tani jemi me pjesën si të lidhim brokerin me MetaTrader 4 ose me MetaTrader 5. Pra, si të lidhim brokerin me platformën ton të tregtimit. Shkojmë edhe shohim. Fillimisht, siç e pam dhe tek video e më përpashme, që brokeri na çonte disa kredenciale ose detaje të llogarisë të tij që ne krijonim, na i çonte një email dhe me këto të dhëna ne do kyçemi në platformën ton MetaTrader 4 ose MetaTrader 5. Pra shkojmë tani këtu dhe siç tham, në momentin që shkojmë te settings dhe klikojmë new account, pra që shpjeguam tek platforma, shkojmë te settings që ishte diku këtu dhe klikojmë new account, atëherë do na dali kjo pasqyra këtu në MetaTrader 4 që thot open a demo account ose login to an existing account, dhe ne do klikojmë login to an existing account, dhe në momentin që klikojmë këtë shkojmë këtu dhe këtu duhet të zgjedhim serverin e brokerit. Çfarë tham që serveri i brokerit na jepet këtu, pra në emailin ton, pra këtu. Në që se shikoni, serveri IC Markets SC Live 32. Pra, në bazë të kësaj, ne tani do marim, do e bëjmë copy dhe më pas do shkojmë këtu, do e vendosim enter company or server name, paste dhe do e zgjedhim ne atë server. Dhe duke e zgjedhur atë server, shkon këtu, serveri del këtu që është IC Markets Live 32. Dhe këtu tek logini do vendosim, nëse shohim, do vendosim pjesën këtë të dhënën këtu që thot login, edhe na këtu dhe passwordin i cili është kryqë unë e kam shirë se pa lidhje ta tregoj, do e vendosim këtu, e klikojmë sign in dhe ne jemi futur në platformën MetaTrader 4, po duke aksesuar llogarinë tonë që kemi hapur në broker dhe tani e kemi gati për të tregtuar dhe për të rrezikuar investimin ose balancën tonë që kemi depozituar në broker. Pra e gjitha kjo deri këtu është baza se si ne të bëjmë setup komplet çdo gjë, si shtam gjërat e nësishme që ishin pjesa e bazave në Forex, po na duhet dhe platforma që ne të tregtojmë, po na duhet edhe brokeri që ne të tregtojmë. Pra duke i pasur këto, ne tani na ngelet vetëm pjesa e strategjisë, na ngelet pjesa dhe disa teknika të tjera që do i shpjegojmë më vonë që të shkojmë dhe të avancojmë më shumë për të bërë tregtar akoma më të mirë. Kështu që shihemi në videot e radhës.